Sladi pranveror, poezi nga Dava Begu. Si një vals të përmaluar e presim pranverën, tinguit e saj të bukur janë margaritar, ermirat e luleve nuhasim e t'indjejnë, rezet e arta të djelit t'na ngrojnë rreth e qarë. Pranvera vjen shumë ëmbël në kohën e saj, na puth me bukurinë si zosht na përkëdhel. Ngjyros gjithë universin, bleron skaj më skaj, me rrobën e mëndasht ajo na mbështjell. Thladi pranveror, kudo sjell hi e shi, në qiell, në mal, në tokë, në zemra, shpirt e sy. Pemët lulëzon, luleve ju jep jetë, tokën e qëndis me mbarin gjyri jeshil. Cicërimat e zogjve të mbushin me frymë plot, pranvera e ëmbël, e bukur astin, gëzim, harena sjell gjithmon. E këndshme, plot ngjyra kudo vezullon, frymarjen thellojmë në fladin pranveror.